Nale, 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 nale. A i mirë, Kinez, a i mirë? A i mirë. Që t'ja dhe duj, që t'ja. A më do në duj me pi? Po mo, be bu, se alergji e kina në pore, be bu. Po, unë nuk e di, more. Kinez, merë duj. Tash be gëzon kallzua para E emisionit. kena nol, mos tani. Mos u pak si pyetje, o bukur për bakatina. Në rregull, e prejna, mos tani, kjo për folje. Unë të respekto, ma respekto më mua burr. Kinez, unë po du me u kthy edhe një herë tek pjesa e përfitimeve. E përmendet që je dëmtu nga një shok financiarisht, apo më tregon sa ka qenë vlera që je dëmtu. Kjo pyetje është për shikuesit e emisionit 05. A je mirë? Nale, nale, stop, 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 nale, nale, nale. Kinez, a je mirë? Nale, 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 nale. A i mirë, Kinez, a je mirë? A i mirë. Që t'ja dhe duj, që t'ja. A më do në duj me pi? Po mo, be bu, se alergji e kina në pore, be bu. Po, unë nuk e di, more. Kinez, merë duj. Tash be gëzon kallzua para E emisionit. kena nol, mos tani. Mos u pak si pyetje, o bukur për bakatina. Në rregull, e prejna, mos tani, kjo për folje. Unë të respekto, ma respekto më mua burr. Ma sa gjetë mujin. Do palluma nëse ka mundësi, bre. Mos u bas si pyetja. Pije duj, kërkojmë folje. E kena marketing jena. Në Amazon e kam unë, Në rregull. mo. Mos Po më po kore. uzojmë 5 minuta. Ja ma bone u tërheka, tash muj më tërheka 2 3. A je, po Më tash. shumë vetë porë se jam alergji pa A, dhe një je alergji log. burr. Mos më nej kore. Kërkojmë folje, kinez. Alergji. Peq nga lindje. Ti a ke çto? A ke çto? Jo, ky herë që tash të ka qituj. Pa zemër be. Faleminderit shumë. Mos më nej kore. Po, mund me vazhdu emisionin. Jo, s'po vazhdojnë, në rregull. Vazhdojmë, vazhdojmë, Jo, vazhdojmë. jo, jo. Vazhdojmë, sa se prango, pa shastu të prango. Ki që ka të ki ko fol. Pa Ki që shastu. ke prango? Po fal. To zemër se po të logë, ej. S'mujna me vazhdu. To zemër, bravo, bravo, bravo. Edhe ti e Fal, ke za ditë, po, a? zotin. E, fal, Allah i legjam, ma bani Allah. Në rregull, veç që kjo nuk del. Më këtë ujë bono loka. Kena me prej qëtë pjesë. Jo, jo, s'ki, ja, me prej pse? Po s'm ka ndodhur mu kur kështu mos mu musafiri në studio. E, ta po zemër, ja, faleminderit shumë. Në rregull. Faleminderit. E, Faleminderit shumë. Ej, faleminderit. ha. Hajde, ciao. Rrim, ha? Hajde, liro. Piqis mi do mulla, piqis mi do mulla. Hajde, vazhdo. E, fal, sa Kinez. poshtë, e, ta u shpirë. Merë edhe këtë. Bravo. Faleminderit. ha. Që kjo pjesë, veç ta di. A tu xhiru për me astrit? Qysh be kinaz? Po sa poshtë, zotën faqe. Po një me unë, u do një, ja nisa unë me hin me Në njëherë. rregull, po Ku ku do na? që pjesë nuk e qesim. Po e shet, e shet vallahi, e shet zot. Mos po të korse. Pranke. Po jo se do. Që kena diskutuar para emisionit, Po dalë Ma unë shtri- keq, apo po shka ti del keq. po jo se Ti si ti mjek, zot, as mjek si. As mjek si jam mirë, ti po s'm ka ndodhur kur besom. E po që hupe këtu. Si me pas një nuk tre Amazon, ha. Ani që kjo pjesë ku po folëm. Nuk del. A shkojna me një blog marketingu edhe kthehemi. Jo, pse nuk del, kam e thonë, del unë mos e qet emisionin. Në rregull. Po tani korë, që Shkojna me një blog marketingu edhe kthehemi. I dua djama.